Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Lidhja Demokratike e Kosovës përmes një konference për medje ka reaguar ndaj deklarantave të ushtruese së detyrës së presidentit Vjosa Osmani ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për mos certifikimin e listës zgjedhore të lëvizjes vetëvendosje. Kandidatja për deputete nga LDK Ardita Dushi ka thënë se Osmani e ka kërcënuar KÇZ-n, madje ajo ka shtuar se Osmani ka bërë këtë për favorizimin e lëvizjes vetëvendosje. Demokratike e Kosovës kërkon nga të gjitha institucionet e pavarura dhe nga vetë KÇZ-ja që të mos ndikohen nga kërcënimet dhe pavarësisht se nga kush vijnë ato. I garantojmë qytetarët e Kosovës se këto kërcënime dhe fushata e linçimeve publike do të marrin fund me 14 shkurt, kur sovrani me votën e lirë do të refuzoj praktikat e tila jo demokratike të kërcënimit dhe shantazhimit. Lidhja Demokratike e Kosovës i garanton qytetarët e Kosovës se vullneti i tyre i lirë nuk do të mund të ndryshohet nga kërcënimet dhe linçimet. Lidhja Demokratike e Kosovës nuk lejon që të nëpërkëmbën institucionet shtetërore. Shteti duhet të respektuar në plotninë e tij. Shteti është shtet dhe duhet të ruhet sepse është i shenjtë. Këtë ua kemi bërë gjeneratave që kanë sakrifikuar për këtë shtet, këtë ju kemi bërë gjeneratave të ardhshme të cilat duhet të trashëgojnë një shtet demokratik. Elën kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lutfi Haziri është shprehur se ka një angazhim të gjithëve kundër LDK-s, duke përfshirë edhe një përputhje ideologjike të PDK-s dhe VV-s. Haziri thotë se koha e zgjedhjeve është vështirë pasi ato janë të jashtëzakonshme, por beson që Lidhja Demokratike e Kosovës do dalë mirë në zgjedhje, duke shtuar se pak të partisë ka as zgjedhje e as zgjidhje. Një angazhim i gjithëve e kundra i LDK-s politikisht. Kjo zotën po vrejet jo vetëm këtë vetë, po dhe viteve tjera, kje përdalim ideologjit partive të caktume, po kur vjen kundërshtia dhe fronti i përbashkët me refuzu dhe me punu kundër LDK-s organizohen, bohëm bashkë. Po shi e tash një përputhje ideologjike në hijen mes PDK-s edhe vetë vendosës shkarshi i LDK-s, por ne gjithmonë dime përfasu për të mirë, kështë që ne besojmë shumë reagimi jonë qytetar, ngritja jonë politike edhe votusi ka me votu ditën e votimin, kutije, jo në sondaje. LDK mbetet parti pa cilën s'ka asë zgjidhje asë zgjidhje, këtë që roli jonë edhe pa zgjidhjeve ka me qenë kritik në ndërtimin e institucionave. Plani për imekombje shëndetësore do të funksionalizoj udhëzimin administrativ i cili përcakton çmimet e barnave në Kosovë duke i bërë ato më të ulëta. Kështu ka thënë kandidatit për kryeministër nga PDK Enver Hoxhaj gjatë takimeve me farmacist, duke thënë se edhe farmacistet krahas mjekëve janë 24 orë në shërbim të qytetarëve gjatë kësaj pandemie. Në rrjetin social Facebook ai ka shkruar se farmacistët i ka njoftuar me planin konkret të rimëkëmbjes. Gjatë një takimi elektoral me të rinjtë, kandidatja për presidente Vjosa Osmani ka thënë se rinia jonë është sinonimi vetë Kosovës. Si pasaj, rinia janë pasuria më e çmueshme dhe motivi kryesor për siç ka thënë ajo që të ndiqet me përkushtim të plotë vendosmëri të pashoq rrugën e ndryshimit. Vëmendja tek ju dhe angazhimi për ju është investimi më i mençur e më strategjik. Koha, dedikimi dhe hapësira që ju ofrojmë shëndrohet në guxim, dashuri, besnikëri e progres për ju dhe për gjithë vendin, ka thënë ndër të tjera Osmani. Paneli për ankesat e parashtresat deri dje ka pranuar 9 ankesa për mos certifikim të kandidatëve. Kryesuesi i sekretariatit të PZAP-it Muldesku ka thënë se shumica këtyre ankesave kanë të bëjnë me mos certifikimin e kandidatëve në listat zgjedhore për kandidat për deputet. Sipas Desku, deri të shtunën janë dorëzuar 9 apele, ku pjesë e këtyre ankesave është lëvizja vetëvendosje dhe AAK për mos certifikim të kandidatëve për deputet nga ana e KÇZ-s. PZAP në afat prej 72 orëve, prej momentit të pranimit të këtyre apeleve, ka për obligim që të filloj shqyrtimin dhe të vendosë për to.
Ministria e Jashtme e Rusisë përmes ambasadës në Tiranë ka reaguar ndaj deklaratave të kandidatit për president nga AAK Ramush Haradinaj, i cili para disa ditësh paralajmëroi një referendum për bashkim me Shqipërinë, nëse nuk plotësohen pikat që janë premtuar Kosovës tash sa kohë e që kanë mbetur tema të hapura. Ambasada e Rusisë në Shqipëri këtë deklaratë i ka quajtur Rusi provokim dhe shantazh politik të Haradinajt. Ky reagim gjithashtu vjen në një kohë kur Shqipëria shpalli non grata diplomatin Alexis Krivoshev për shkak të mos respektimit të masave anti-Covid. Këtë dëbim Rusia e ka cilësuar si një provokim nga ana e Shqipërisë dhe sipas tyre nuk do të jetë pa përgjigje reciproke. E ishushtarja Rtk3 Sadete Doda Shota është ftuara e radhës nga gjykata speciale. Lajmin e ka konfirmuar deputetja e PDK-s Ganimete Musliu përmes një postimi në rrjetet sociale. Sipas njoftimit të deputetes Musliu, Doda do të paraqitet në zyrat e Uleksit në fushë Kosovë me datën 26 janar. Nga sot, Gjermania i ka shtuar kontrollet kufitare për më shumë se 20 vende të konsideruara me rrezikshmëri të lartë për shkak të rritjes së të infektuarve me COVID-19, përfshirë këtu edhe Kosovën. Udhëtarët, të cilët në 10 ditët e fundit kanë qëndruar në Kosovë, duhet që në hyrje të Gjermanisë të paraqesin rezultatin e testit negativ për COVID-19, jo më të vjetër se 48 orë. Gjithashtu, pavarësisht testit negativ, personat që nga Kosova hyjnë në Gjermani duhet të vetë izolohen për 10 ditë. Kjo kohë e vetë izolimit mund të shkurtohet vetëm anë të një testit të dytë negativ për COVID-19, jo më herët se 5 ditë pas izolimit. Do të vazhdojmë këtë edicion të zgjeruar të lajmeve me raportin 24 orësh rreth pandemisë COVID-19 në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare në IKSHPK dhe laboratorit privat, me metodën real-time PCR janë testuar gjithsej 1.618 mostra të marra nga SSKK dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në teren, prej të cileve rezultojnë 392 raste pozitive. Brenda 24 orëve janë raportuar 6 raste të vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv. Raste të vdekjes janë nga komuna Gjilani, 1 rast, Kamenica, 1 rast, Mitrovica, 1 rast, Prishtina, 1 rast, Vitia, 1 rast dhe Vushtria, 1 rast. Numri total i rasteve pozitive është 58.088 raste nga 219.760 personat të dyshim në virusin SARS-CoV-2 dhe kemi 1.456 raste të vdekjes. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 222 pacientë, risa numri përgjithshëm i të shëruarve deri më sot është gjithsej 50.953 raste, kurse numri rasteve aktive është 5.679. Prishtina vazhdon të prindet nga numri më së shumti raste në 24 orët e fundit, me 142 raste për 24 orët e fundit, ndërkohë që me nga një rast janë komuna Dragashit, Kllokotit, Pejës dhe Suharekës. Numri total i rasteve pozitive vazhdon të jetë i lartë sipas Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe brengosës si pasojë drejt për drejtë neglizhimit të masave. IKSHPK përsëri thirrjen për zbatimin e të gjitha masave të përgjithshme dhe specifike për mbrojtje nga pandemia COVID-19. Gjithashtu, thirrja e vazhdueshme e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, por edhe Ministrisë së Shëndetësisë, është të mbulojmë gojën dhe hundën me maskë, të mbajmë higjienën tonë personale dhe të respektojmë distancën fizike në mënyrë që të parandalojmë sa më shumë përhapjen edhe më të madhe të virusit SARS-CoV-2 në vendin tonë. Pra, bilanci për 24 orët e fundit është 6 të vdekur, 392 raste të reja. Në kryetari komunës të fushë Kosovës, Fadil Krasnigji, ka treguar se vërshimet e fundit i ka ndëmtuar ekonomitë familjare me rreth gjysmë milioni euro, kurse 100 familje kanë pësuar dëme. A i ka sqaruar se në këtë shumë nuk janë përfshirë dëmet të shkaktuara në biznese si dhe toka bujqësore. Shafat më shumë të dëmtuara janë Miradia Ult, Pragolia, Lismiri, po gjithashtu nuk janë kursyën nga këto vërshime Asgrabovci, Bardhi i Madhë, Mes bardhi, një pjesë e vogël e bardhit vogël, po këto vërshime kanë dëmtuar edhe shtëpit, edhe në Albanë të Madhe, Albanë të Vogël, në të që janë disa proska që cilat rrjedhin. Ne si komunë kemi formu komisione për vlerësimin e dëmeve që i kanë shkaktuar vërshimet, jemi në përfundim të vlerësimit,
dhe po llogarisëm parafërsisht që dëmet, do të thotë, vetëm në ekonominë familjare, mund të arrijnë deri në 400.000 ose 500.000 euro. Pa llogaritë edhe dëmet që janë bënë në bizniset e vogla dhe të mesme në fushë Kosovë dhe pasaj edhe dëmet në sipërfaqet bujqësore. Drejtori i Shërbimit Korrektues të Kosovës në Hataçi ka thënë se aktualisht dënimet e tyre po i vuajnë në 1430 të burgosur. Sipas tij, në krahasim me vitin e kaluar, numri ka rënë deri në 300 persona. Tutja i thënë se vitet e fundit është fritur numri të burgosurve dhe të para burgosurve, ndërkombëtar të cilët vijnë nga Azia. Kapacitet e mjaftueshme për shkak të problemeve të kaluara që ka pasur Shërbimi Korrektues me kapacitetet apo shtretet. Tash kemi një kapacitet të mjaftueshmit që dhe në të gatshëm konform nevojave të numrit të popullatës në nivel të Kosovës. Gjithashtu ne duhet të kemi parasysh edhe faktin që kohët e fundit apo vitet e fundit është rritë edhe numri të burgosur apo para burgosur ndërkombëtar të cilët vijnë kryesisht nga shtetet aziatike. Kontrabandimi është nivel, është fenomen global. Një ndër pikat kryesore apo fokus kryesor në nivel global, në çdo shtet apo në çdo korrëshërbim korrektues apo në burg, kontrabandimi është pika kryesore ku më shumë të luftohet. Ne kemi arritë ta menaxhojmë mjaft mirë pasi që shërbimi korrektues veç ka themelu vitin e kaluar është në pilot projekt për njësinë inteligjencë, kështu që ne kemi informacion paraprake rreth zhvillimit të kontrabandës, gjithashtu ne kemi bashkëpunim shumë të mirë me policinë e Kosovës dhe kemi arritë të parandalojmë mos të mëdha. Prishtina Parking këtë vit nuk do të jetë vetëm në pjesën e menaxhimit të hapësirave të parkingjeve publike, por edhe në pjesën e investimeve për rritjen e numrit të parkingjeve në qytet. Kryeqyefi ekzekutiv i Prishtina Parking, Liri Donres-Telica, tha se shumë shpejt nuk do të ketë nevojë më për subvencionim shtesë prej komunës së Prishtinës, pasi do të dalin më të hyra vetanake. Prishtina Parking nuk do të jetë vetëm në pjesën e menaxhimit hapësirave të parkingjeve publike. Prishtina Parking do të jetë edhe pjesë e investimeve për rritjen e numrit parkingjeve në qytet. Do të shikojmë bashkarisht, kemi diskutuar edhe me kryetarin e komunës që me gjetë alternativa me bërë edhe parkingje të konstruksionit metalik që me shfrytëzu që bëhen më shpejt edhe më lehtë dhe një kosto pak më e lirë. Që me shfrytëzu hapësirat e ndryshme, sidomos të banorët rezident, që ku nuk pengon edhe pjesa infrastrukturore, që me mujtë mu bo edhe një katë shtesë, që mu shfrytëzu edhe një katë parkingu. Kështu që me këto lloj parkingje unë besoj që si vjet do t'a lansojmë një ose dy prej tyre, që do t'i marrim edhe si test se sa do t'jetë kostoja e ndërtimit të tyre dhe se sa do t'jenë fleksibile ato parkingje dhe do të normal që do t'vazhdojmë investimin e parkingjeve në qoftë edhe parkingjeve në toksore si Prishtina Parking. Të ndërruar shikues, ishte kjo të ëra për këtë edicion të lajmeve. Bashkë do të takohemi me informacionet më të reja në edicion në orës 17:00. Qëndroni edhe në tutje me kanalet e Radio Televizionit Publik të Kosovës.